pe pimbile, băi, îndărge pimbile. Haide, pimbile n-a dăie cert. Men dani dani sunt merda ne. A, mă se celni, nehni do dele, pășne mălinin dete, ate tu pășu dele. Ce zic, javke nașit chineze, meci mem tmir vol, javke milonu ne meci. Boga bobot nin dani koja. Melni si, ce ște, boni men. A pe șef ne dele, te-ai gine nie. Șerne, hani de nesan, mă smetni un se po... Ce așa? Edhe njerë të kuptu më ro, a je sigur që muj me marë shka du? Me shu dorën, dhe me thonë. A në dani më së bë nervës ti, ka dole. Po? E kuptova, mi qit, ne mën besimit faturën krejnë fund. U kry, komandant, u kry, u moron vesh. Pse bre, hetë po mështinin që si ujna? Pse bre, që si këshfar ujna për qëtina? Po të je pjesë e juna, ti do të më ta pohojre na pak, me nani mu paka, ngom ti mu tash. Tash kur vjena idiolit ti përdore pak, na i shikim, shoja, eventualisht, fri pak buza, na i sen, që e torë, dhe shtorë, koncentrim. Mirë dita. Mirë se keni orë. Mirë dita. A mojmë ndimu? Po, na jena për i shkullës së Samirë dhe kena orë dhe me... Porosit, ha? Me porosit diçka, ta shte... Shpedi qysh... Mirë dita, bukurash. Mirë dita. Po, që kjo qika ka të fulli une se kjo është pak i lutë. Pa probleme, që më kështu, na jena për i shkullës së Samirë edhe jena të herë në vu shkullën. Edhe thash unë kështu si dizajnere interierit, kisha mujtu me gjithë seksi ploka, po? Po, pa problem. Ha, po, a kësh pas mundësim fund me qitë në avën të besimin faturën, kej komplet, dëmë thonë. Po, po, atë procedurë për fundoj ma vanë. Shumë janë, bilë ka ke priguje, s'fajnë direkt. Po, shkëm janë si janë mostrat. Vala bre gjësik, vetë besimin që ata jepë ti, Bonë, kësi kësha i që t'ashtë të kësha fi. E, e, cëtës, mos më lëtë t'ashtë se jam përngut, hajde t'i gjithim që ato ploka. Hajde, tre, katër, gëzua, ro. Alla i lehet, a këni më nëjsen për hakijena, do më shku jetë andone qashtu. Për hakina, alla i lehet që ti, e që ti se miri ka pun taj. E, t'hongshin 700. Koncentruhëm që t'loj, që kjo loj ro është jetë avdekë, që t'u t'me dollë mirë na. Hajtë, gjuj. Po, unë e kënë të shanë, na. Po, ti, ti. Hajtë, hajtë. Ho! A, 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 ho! A, a, a. Koncentrim pak. Ha, katër, a? Po, katër. Hajde. Një, dë, tre. Po më vjen kesh ro, e shprej shumë kesardje, po më duhet me ta praptu qitë kusën, në më dhëmë me ta hek pej skenes komplet. Ra, hajde, për hajtë koftë. Po më vjen kesh, a, po më vjen kesh. Qa o bo ropë si për kesh? Ku më së kesh, o lutë? Ja, ja, ko që shumë, si shumë të kesh edhe ato bile vene pa vene. A, ti cilat në gjyra i ki? Qyrë sëra në gjyrat, kuqët? Po pëse të jarëzën veti të lumën që? Po pëse s'pëkallëzën e ro? Po që kjo nuk oferë, të më venë me thonë, inderuar hetem, kujdes se kjo është në gjyra jo të këto jënë tuat. Do me thonë, une jo mirë pa lojt është, kjo nuk oferë lojt. Shka me bonet është, s'ka mirë kur gjokëtë. Pani ve lunç me ti mere luje qëta që i kje për para, pëse pja ta për mazë dhe pjarë zënë vetin. Gjoshe. Gjoshe, luje. Shish më re pjarë zënë shokit, aty së pëdjen mare kishe une kom shok jetën, të e ngrit vetën, të e ullë shoqi shojin. A, së pëdjen mare, a? Ti, thu që e dënë hetën e kom shok, e kënina jarë dënë figurën aty. O, hetem, nuk t'ka shok, kë nuk dënë ty si sasa. A bëdhe nga dy të shikina, kështu. E, ku kështu thonë, do me thonë, nuk e patë të qito, po e patë të qito se me syteme e posh. Në me sasa që po thonë, pasha shpirtin asoj none, në maqin të mishit kësha shti, më i mund brejev ka dole atu. O, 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 o
jam të lut, më shef tas me shoqen ta me Nërgjivanin e ka thon, nëse nuk gjej ku me të blej diçka, edhe tani unë jam shef çito, se ju do të trosh atë, s'm sheh kërkosh. Edhe a din çka? Ti nuk mundesh mua me mshtin makinë të mishit heq, se mas pare nuk më nxen aty edhe i kisha kap çito dy, kit duça ti kisha spërthymën e majmën mre. Nëse s'pëdusat. E ku na shkjash me mesha me xham? A më i me marr me hungra? Këtër. Ja, arrej anjep, vesh kryeshesh ato dal timi. Kur i pash krejt ishin kon djegta. Thash më mirë pëdhëzin një çatu edhe marahat. Tani mi. Allah i lejet më të vet diçka. Aja ka tu të shpishti, thëj gripi. Ja, vesh pa krove, vesh pa se ky gripi thive u kry mate. E ke për zipat. Ani et, aja ka tu të shpishti gripi tash. Ngomro. A pengon si të timi me ta kallzuni? Një ide që u shumë të e abone, atin kështu... I merë ko që do kënu, pa. Po? Po. Edhe i qëtë mi vlu një 4-5 hat. Je. Yeah. Tash, me qëta uj që kulluhet, pëtin, e kopi qëtë në përshishe. Aha. Edhe e pin gjdo natë para se me flajtë. Je. Yeah. Po thu uj të zim të konopav që i zin e mi morë mi pi gjdo sopi vjen. Që kjo pëthu që i tash nosha? Në në që pakt, këtë resep mu ma ka kalzu vjera jenë. Tash, na jena të pi gjdo natë komplet familja ro. Edhe po të kalzoj drejt, asë një rast nuk e këna pozdi tash. Po het, na s'kena përdor kur gjë dhe halo asë një rast nuk e këna në familje. Po jëm katë veti nëse na pjen gripi që ka me bo. Ja, tu nuk di ro. Po nëse marrë dhe është nëjse në në këmë të lajmë unë me njëherë. Po unë e qyshe po është këtë farë gripi. Nëse të bjenë kë, lërë është shko parkohu të vurrat. Një kërkojmë djesë që ju ndërpreva mua Betin dhe që ju bezdisa. Shka po bënë? Ju bezdisa pra. Shka ka thot bërro? Zive, po thot diçka më fanë një qeni batisë. O, Kryselt, më stanin se nuk jemi zhyt na. Si nuk keni zhyt, pse, ku do zhyten ju? Edhe? Të lutem, Rahman, të lutem po të kërkoj një nderë, të lutem sepse kam pas të përtëftuar një mësafir, nuk më ka ardhur dhe tani jam shumë vonë për emisionin. Të lutem, hajde ti zëvëndsoj atë. Unë e me zëvëndsua? Please. Ale, që ka dhush, o më palusha, ma. Hare, si me shi. Eto. I ka në ro. Moma që të sako, se unë e këthejna me djeqe. I ka po dal jashtë për e se për dhe i zinjo, hajt. Po het. Ha. Ani vesh rruj po ma lesë që t'jokë në nëke. Hajt. Hajt. Shikues së nderuar mirë se erdhët në BizBee TV, po ndiqni lajme qendrore. Unë jam Kriselda. Një nga lajmet më të rëndësishme sot për sot është arrestimi i Zotit Haki Kurtaj. Derisa ne po flasim, ai ndodhet në dhomat e paraburgimit dhe i dyshuar për krime ekonomike. Me mua në studio ndodhet një polic i cili e përcolli deri në burg. Zoti e them, mirëmbrëma dhe mirë se erdhët. A do të thonë çatu pelezëshit ju? Se gjithmonë të thonë tashmis fort mërshëm sinolet goja alla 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 alla. Po s'ko ka me zem puna juj, se këtë gachëm i pas këtë tekstin, një shpelezeqë. Zoti e tem, lidhemi me temën qëndrori, cili është arestimi i Zotit Haki. A mendon se këto janë paragjykime që kanë ardhur nga persona që Zoti Haki i ka konsideruar non grata? Apo këto janë algoritme, si janë paragjykime ose qëllime rezultative, apo mund t'i quajmë egocentrike? Hetem. Ha, po këtu jam. Të bëra një pyetje dhe më jep diçka të lutem. Që? Që shkjojtem, jemi live me qëndrore, njerëzit presin diçka nga ty. Çka presin? Po, a ishit ju personi fundi që e shoqëruat Zotin Haki deri në qeli? Po. Edhe? Po, edhe u ktheva.
si edhe u ktheve, po a ishte shoku yt, a ishte drejtori yt dhe si unë ndjeve ti që bërë një gest të tillë, sepse unë mendoj që ju ishit shpresa e fundit për Zotin Haki. Je, vispak, mos t'i përzim sanat, se mas pari shpresa është gruja Hakis. Edhe nuk është mirë qysh në start me përzim, vispak. A, Fadel. Ngombrëm dhe se u me të më thirë, mëse dëna që ato që e ke nalë. Po, që tash që e ki për para, mëse dëna. Po se dhondër e këmë. Ne, se se kom bash dhondër pak ma i lartë, është po mëse dëna, se u me të më thirë, jëm lajmë në mision këtu, jëm mësaferëm kam thirë diqka. Kull. Edhe sa e krynë ti? O krynë. Hajtë përshijëm të rethi në altë, bim ka i qaj dikon. Hajtë. Shikues së nderuar, një falënderim për Zotin e tem dhe bashkë miru pafshim dhe vazhdojmë me lajme të tjera. Ej, a jenë regull t'ja po jo? Ishim lajme qëndror, ishim lajf. Shpak, mos më rrëtë... Po qave qpak, morën prishe emisionin? Morën, mos më rrëtë zonin... Po kostras dhe unë emisione, kupton t'ja po jo? Atere, hapi një librat në faqen... Sa faqen, se? Jo, e s'pi hapim hesh nga librat, profesoresh, na këra vendos mës me mojt mësim. Pik! Kena vendos mës me mojt mësim deri në zbatimin... Zbatimin... E ligjet! Shri sa sa. Deri në zbatimin e kërke... Deri në zbatimin e ankesave tona. Ah, perfekt. O, i mse ku jem ujtu shku? Ja, që është ti tash do më nalon pa mse ma? A ishte kjo dëshira juaj? Po, vëlla bash, që ajo ishte, hajtë se sen, se të nga vyjt ashtë ku kështu. O, i mse, mse? Po? Vishpak, vishpak. Ti është do është tash me këndërshtu. A po? Po, dhe e ki po, në për protesta. Këtu jënë protestus. Prostitutat? Jo, jo. Këtu jënë protestus, e këtu jënë ata. Po, e ki po, këtu jënë protestus, këtu që rrinë, dhe këtu, ose këtu, e këtu jënë ata. Po, protestusit ku janë? Këtu, këtu. Mëse, a muj me ta spjegu bëse është tu e tjerë shume ti bi për shkute? Po, e mbyllë? Po. Aha, po, pëse? Okej. Shtu ju vish pak, hetë se ngosht. Do me thonë, hetë apo thotë kështo, dy pika. Këtu jënë protestus, do me thonë, protestus jemi na në këtë rast, e ata jënë ata, atje. Do me thonë, na jemi këtu, ata jënë atje. Korrigjoni më se jënë diçka gabim. Na me gurë, jo me bokë, me ujë. Na me... Qushkevi, që kjo me bokë? Me bokë, me bokë. Kush në bokë? Na, bokë. Na me bokë, ju me gurë, me gurë dhe me ujë, na, me boke, me krype, me zamër. Dhe qik salat e shile, qik vaj, edhe 2-3 kokra këshu të grira piper. Pra e kuptova, ju doni që unë t'hap librat dhe ju t'kundërshtoni. Unë të ndoj prap dhe ju kundërshtoni prap. Unë të ndoj prap dhe ju kundërshtoni prap. Dersa unë mbyllën vetë vete, këthejmë dhe iki. Të doni. Po. Ja, birë o birë, kush do bërë revolucion? Copat e mishit, o zot, copa mishit me dy sy që ecin. Do bëjë shot e Galica, e kupton ti? Revolucion nga kjo, o zot, ku ka të ndisëm? Sukseset në revolucionin të uaj? Sukseset e ty, zamar! O, habita. Valave hete ke kolla vjema, ja po fjokë nja ke qitë me kështjallima, halal të kovë. Shoj, shoj, Stina, shoj. E qa e buta shojit? A ti në shpja bëjnë?
E kom një ide, une. Me prit profen tjetër. Ky dhe! As nuk shitet, as nuk falet, as nuk blihet. Se kam vatan, kam fole, kam madhe. Më falë. Alo, hal! Teze, po mendoj djali dajës. Qika dajës. Hej! Heta, tell us something about taste in food. O, diçka lidhe që kjo me ushqim? Yes, roj! Yes! Yes! Edita, so që s'ma rog, po e lidha me fast food. Ah, you see? Clever, clever. And? Çka? Tell us about it. Ja, qëto s'pë marrash. Lisa? Yes? Wow. Tell me, which is your favorite movie? Fall, fall. Yes? Çka, yes? Please, please. Please. Bash, bash, nuk shyni filma? Jo, mërë e këqyrim, po na e këqyrim me qitra shqip. Unë me e di ato. Hajde, babi, please. Ato, bre. Yes. Apo, që? I'm Tony Montana, don't f*** No, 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 no. Sit down, hold you. Një që e të full. Jo, veç e di për mes. No, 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 please, please. Dëgjoni, orën që vjen do të mësojmë një test. Mfalni, ora që... Heta, see you tomorrow. Fast food. Pala për rojkin rritë sanët, ha? Lakë mi po ta marë, besëm. Kama sanët dhe të mi meritu, nuk vinë mërë, plapun, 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 hetësh. Ma dhe mu një pëzit që të, ha? Qfar du shë pëzit e marrë vesh më zëmëp që të përmi tavolin se mi prishto, anë të mi thanë. Ja, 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 një pëzit në punë, ma si je drejtar, a dende dhe na e na dosta. Ja, ja, e te nuk bon ashtu, a nuk bon, jo nuk e kam që së pëdu. Ama, nuk është mirë se asë për ty, asë për muë, asë për shëshnin, me anisë me familiarizëm këtë me bo bërlok me njëra në këtë. Mirë bre, ro, mirë, po, ku është pruni bre ty në qitë pozit, hajtë kalëzëm. Ej, shhh, më të njën ajkush, me nëmë që jëmë për një meqështë. Në këtë venjë marë dhune me votat lira demokratike. Edhe, hajtë se këmë punë, hajtë lira mazurë, hajtë vlatë. Ani, unë e përshkoj, po ma e menë që pëtë thëmë. Kodër më të mirë se që të te menë, shonsa s'ki me gjithë, ditën e mirë bëfshë. Mere torte, vlo, që edhe një mbushje të valjes, shklep. Që torte në përmarë, po aloj nuk shumë jam. Hajtë, bofë mirë. Dërsa sot, motin e Prishtin, nuk kona i ndryshëm, ju kalëzu drejt, kom e koni një që shukon që të devdhe të fundit. Mjegull, ojrin, doton, zëmt, vërant, sa ma zëmt, a bëdin që farë zëmt, kështu, uuuu, ju kisha apelu, mës e qitë një fmin shesh, kur gjë nuk o, krej që ka ki, mjegull, ojrë është shumë i keqë, asë nuk o plosh, asë kur gjë s'ka, edhe pisho që për nëzhen me qymyr, bash jëmë interesum, ku për gjeni vlo qa qymyr, a kish pos mënësi më nëzhen me rryma me diska tjetër. Nejse, për bizbit të vë, ju flet heta, ditën e mirë e bofshit, kalofshit mirë shtnat. Edhe diçka, edhe diçka. Nëse rastësish dikush, ka na ide ku me gjithë misht mirë. Ama jam të thonë misht mirë, se kove të fundit nuk po muj me gjithë. Letëm lajmërohet në televizion, veç letë lem për rësin për hetën, kaq. Shtnat. Bra, ete. Ajta e bëllë, ajta e bëtë bishë pullë, me të ti bravo me më thonë. Hajde, hetem, hajde, ro! Ullë, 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 hajde, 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 gëmë,
hera e par edhe e funit që i bëni asimarina. A morën vesh? Jeni të rritun, nuk bën me po faqet zeza. O kry, ake, o kry. A keti që dalë me la hek pikonve, tjana një emision të rena dhe u kry. Shkajni që u përpesh, shkajni të ranu përkajnë të cili vada i vogël, ama emision, ama emision, nuk jeni tonë për emision, përco. Dikush është, dikush sështë, dikush është për liberalizim të vizave, dikush ka hec krejnë, bisa, dikush është i len për më martu, dikush nuk është i len hec për më martu. Qërë, se cili duhet me gjithë ka lujpin e vetë. O, Gjaku, mës kufshë, mës jep zërën, në që s'jem, s'jem psa. Gjaku, po thu që asë si vjetë s'ka liberalizim viza, va? Do në ta shëtjes qatë qanë. O, Gjaku, nuk jem qanë iqbë. E gjo është poshtë të kusosh të blejtë e këtë mëjtë. Ja, ro, me të vetë. E, qa me pohit, këtë dy njo, vetë jena dollë, vetë kena me shku, si cilin vërd vetin. A që është të thujnë, a? Ty vej kom një plesht të thonë se ka që jetë dihune fort. A? Sko borë si vetë ake? Ja, sko. As vjetë be nuk patë? As vjetë patë. E, por që të një vend, në gazetë, para një 40 vjetëve ke, 40 metra kishë ro burë. Edhe dikon fëtof njërë minus 40, është të diska. Interesanta atë shukon për bora. Haj, haj, mërejt, a që unë një ditë e njëva që pas kaluj dyjoja pe i baglon vetë vetë. Tha në bojt për një 15 santin në djatë. Edhe thanë që shtu tash të shkon roq kodil, kjo silët ketë as borë as kur gjë. E të namas tek dikur, po këthej ka jetur rëtullu, po këthej ka dyjoja vetën baglon dhe vetë, edhe dim një dimen, edhe vera verë. Je, yeah, ro, që une e di ndryshe që të punë. Që që din ti? Po, one që që kumë një tash, po më nej, botën për moj ke një beki malë. Beki malë, shtu me brinam, si, uuuu, edhe tash, qaj biku kur për nervozeke, a din kur për silke kryt, qaqë shumë për nervozes, tani kështë tërmet në dukë. Haj, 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 qka s'ni njëri, a përshë që i thujnë qka s'ka në deti, po mere me men, a vo. Ja, una, ne nuk i heq. Ja, a ke, e me këndor që so me të vetë diqka, drenis të ju atje. Venat, a i shtroni kështu pak para se me flejtë s'kur të na, kini nëj sistem tjetër. Po, po, njëjt i shtruen asë sigur të jo, se përshke përshyri e gjithë Gjakuba që të farqeni. E përshë njëjt i paska në.